Kjo, si ka qenë atëherë? Kjo rruga tani është e asfaltuar, ka shumë banesa. Si e mbani mend ju dikur? Tani, shiko. Ja, mendo vetëm kaq. Ky ishte reparti, aty poshtë ka qenë parku. Parku i makinave të gatishmërisë, kur ikte ndonjëri me stërvitje, me kështu, me aparatura brenda, që ishin BC, dhe gazat 69. Me aparatura tepër, tepër moderne flas, jo aparatura do kudo. Tepër moderne, ishin aparatura suedeze, franceze. Dhe gjithë kjo ka qenë zonë e pabanuar. Kjo, jo, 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 këtu nuk kalonte asnjeri. Këtu, këtu kishte të drejtë kalonte. Vetëm kush ishin pjesëtarët të reparteve 324, që ishin lartë, shkolla e diplomatëve, që ishin civila, që vinin bënin shkollën, kishin makinat e policisë që bënin ekzekutime, që vinin, zakonisht vinin natën, edhe neve. Absolutisht s'e kalonte njeri tjetër. Komplet zonë ushtarake. Po, sepse komplet gjithë zona këtu, ju thash, kjo është zonë shumë, ka qenë zonë shumë sekrete, shumë. Jashtë mase, domethënë, duhet kuptoni, një armik prit së pari piketon qendrën e ndërlidhjes, ku e ke qendrat e ndërlidhjes, se kjo ishte e ministrisë, po ka dhe qendra të tjera nëpër rrethe që lidheshin me këtë. Pra, goditeshin ato, ndërlidhja, pastaj fillonin me radhë aviacioni, mbrojtja kundërajrore. Këto ishin pikat kryesore. Ku e merrte shembullin Shqipëria për sistemin tonë të ndërlidhjes, te kinezët, te rusët? Po, fillimisht kuptohet, jo kaq moderne, fillimisht e morëm nga rusët. Sepse rusët janë, si themi, baballarët e ndërlidhjes. Dhe më vonë pastaj kuptohet që u lidhëm me Kinën. Unë e di dhe historinë si janë marrë, në ç'vit janë marrë, që është bërë kontrata, sepse fatmirësisht ka qenë dhe im atë në atë delegacion. Në vitin 1962, nga Shqipëria është nisë një delegacion shumë sekret, ushtarak. Po shumë sekret, që asnjë nuk e ka përmend sot. I përbërë kryetar delegacioni ishte Petrit Dume. Petrit Dume nuk e ka, edhe bile të gjithë anëtarët e delegacionit nuk ishin me emrat e tyre. Ishin me emra sekret, të dubluar, të sajuar. Dhe me nga 3.000 dolar në xhep, 3.000 dolar t'i jap të sakta, i kam të dokumentuara këto që them, nga 3.000 dolar në xhep dhe u dha orientimi që rruga që do ikni nuk do jetë nga Rusia. Sepse atëherë rruga kalonte nga Rusia, sepse rusët na njihnin, i njihnin të gjithë përbërjen e delegacionit, sepse ata shkollën ruse kishin bërë. Babai im dikur ka qenë shefi i transportit të gjithë ushtrisë. Prandaj them flas me kompetenca, nuk flas me. Dhe ky delegacion ka ikur nga Italia, ju thash me emra, me pashaporta falsa. I çonte shteti? Natyrisht i pajisi shteti. Nga Italia, në Kajro, Arabi Saudite, Iran, Pakistan, derisa dolën afër afër Kinës, që ka ardhur një avion kinez i ka marrë. S'më kujtohet tani për momentin shteti, kanë ardhur afër Kinës dhe i kanë marrë. Për të mësuar ndërlidhje. Dhe aty. Për të marrë materiale? Në më, po, aty në përbërje ka qenë edhe shefi i ndërlidhjes gjithë ushtrisë shqiptare. Mhm. Dhe që aty janë bërë kontratat, si për ndërlidhjen, si për ushtrinë, tanket, si për raketat, si për makinat. Pra, për transportin e ushtrisë, si për xhenjon, si për kiminë. Ishin gjithë drejtorat, të gjithë drejtorat. Këtë e di mirë, sepse ne kemi qenë Kavarishenc, kur na ka, kur na, kur e thirrën babën tim. E keni kujtim nga babai? Po, këtë, këto, këto që ju them i di mirë. Dhe që aty ka filluar, domethënë, Kina, pajisjet, furnizimin me pjesë të ushtrisë. Pra, gjitha këto ishin, ishte edhe sistemi kinez, po edhe pajisjet. Normal, sistemi kinez i dha shumë, shumë përparësi. Shumë përparësi, sepse shikoni, u ndërtua në gjithë aparaturat që erdhën më vonë, erdhën kineze. Ku do vijojmë tani? Tani, këtu kemi tunelin tjetër, që quhet tuneli Radybero. Tani këtu është tuneli Radybero. Që qenka i paaksesueshëm, më nuk mund të futesh. Duke qenë se tuneli është tërësisht i paaksesueshëm dhe ne nuk futemi dot, do të themi disa detaje këtu. Tani ky është tuneli më kryesori dhe më sekreti. Pse? Ky quhet tuneli Radybero. Në këtë tunel, futesh brenda janë tre salla, kanë qenë tre salla, të treja të mbushura me aparatura marrëse, po marrësa shumë të fuqishëm të kohës. Natyrisht me taston, plus që kishte edhe aparate për për fuqinë, për të rritur fuqinë e sinjalit. Dhe çdo marrës, mbajeni mend këtë, çdo marrës i takonte një divizioni. Dikur ishin 22 divizione, ishin 22 marrësa në dispozicion, plus 8, 10 që ishin rezervë, në rast dëmtimi. Dhe pastaj u divizionet u ulën, por gjithmonë kjo ngelet, a pjesa tjetër kaloi me ça quhet jo brigadat e këmbësorisë e këto. Po kryesorja ishin divizionet. Dhe duhet dimë që ministria në rast lufte, drejtuesit e ministrisë në rast lufte, nga qendra në Tiranë, vinin këtu dhe këtu e kishin, këtu do hanin, këtu do pinin, këtu do flinin, këtu do komandonin. Të gjitha bëheshin këtu. Atje ke bunkerti i madh ishte byroja politike, ishte futeshin dhe anëtarë të komitetit qendror atëherë, kurse kjo ishte për komandat. Se duhet bëjmë dallimin, mhm. njerëzit duhet dinë që është veç ana civile, byroja politike dhe veç ana ushtarake që drejtohej nga direkt nga komandanti i përgjithshëm. Ju futeshit atëherë këtu? Po, po patjetër bënim prova. Bënit prova. Këtu bën, këtu bënim prova. Këtu çdo në orën 8, siç u thash, në mëngjes dhe çdo 8 masdite në kohë paqe ne bënim vetëm takimin. Takim quhet kur unë Bëj provën me tasta që a më jep, më nxjerr sinjal atje, qoftë se unë do ta lidh antenën atje, ke dhënësat lart që duhet të tregoj më vonë. Kjo është specifika e saj. Pra, në përgjithësi, themi që kjo është, ka qenë shumë sekrete. Edhe pozicionimi vetë i kësaj që e shikoni, siç e shpjegova që ka qenë gjithë komanda, gjithë reparte ushtarake, të nivelit lartë, jo reparte do kudo. Atje poshtë ka qenë baza e armatës, grupimi, 326-a i Ministrisë Mbrojtjes, 324-a i sigurimit shtetit, e kupton, janë shumë, po- shkolla diplomatëve. Po këto dhomat këtu? Këto dhomat këtu janë, kanë qenë depo, me furnizimi. Depo armësh? Depo armësh, depo magazinimi për ushtarët dhe ajo që duket përballë e dera atje, ka qenë qendra e ku riparoheshin aparaturat. Mhm. Nga defekte, defekte, po. në rast i riparonin vetë, nuk i nxirrnin. Pse nuk nxirreshin? S'duhet nxirreshin, sepse duhet të ishe brenda stafit, se një tjetër mund nuk i dihej. Mund të spiononte? Jo, po është një gjë, ti mund të japësh, mund të fusësh në aparaturë një, një kod shifrimi, një, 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 për shembull një kondensator. Ai kondensator Për ça mund të tepër, për ça? Nuk i dihej. Gjithmonë, në ushtri ka qenë siguria, siguria, siguria. Sekreti, sekreti, sekreti. Tani ku do shkojmë? Tani nga këtu do shkojmë dhënsat, që janë lartë. Se ju thashë që dhënsat duhet të rrinin 1.2 dhe 1.5 km larg në vijë ajrore, larg marrësave. Për efekt, eliminimi zhurmës, zhurmës nga në marrësa. Në marrjen e sinjalit. Ta shikojmë dhe atë atëherë. Pse quhej zonë shumë sekrete kjo e zonës Malit të Dajtit? E para rëndësia ishte se ishte qendra e ndërlidhjes. Po. E para, e dyta, qendra e ndërlidhjes duhet ruajtur. Në mënyrën më më perfekte. Dhe u zgjodh pikërisht një vend midis shumë komandave dhe shumë reparteve. Siç ju shpjegova atje poshtë, që ishin shumë komanda, që nga marina, që nga reparti i Ministrisë Brendshme, fillojmë pjesa këtej, kemi lokacionin, kemi kiminë, uzinën e tankeve, më poshtë, xheniun atje sipër, mhm. topografia ushtarake, ajo, pra, mendo vetëm kaq. Sa reparte janë në një, në një gjatësi që sa mund të jetë 5 km po e marrim kështu dhe, dhe 3 km kështu. Qartë. Çfarë përqendrimi të madh ushtarak kishte. Dhe në funksion të këtyre, domethënë më në qendër këtyre, pikërisht qendra e ndërlidhjes. Po. Qendra e ndërlidhjes është për nga këtej? Qendra e ndërlidhjes dhënësat, këtu janë dhënësat. Po. Poshtë, siç ju thashë, ishin marrësat, këtu janë dhënësat. Kështu ka qenë rruga dikur? Jo, rruga ka qenë më e mirë. Më e mirë? Më e mirë, më e mirë, por ka një ishte një gjë. Në dimër edhe kjo bëhet një çikë e vështirë. Mhm. Këtu jemi rrëzë Malit Dajtit, ë? Malit Dajtit. Këtu është, është quajtur kompania e dhënësave. Mhm. Kjo është më kryesorja. Se me marrës mund të marrësh atë me, me një radio dore mund të kapësh sinjal. Dhe me radio dore. Problemi po. është ke dhënia. Dhënia është e domosdoshme. Nuk çon gjë. Mund të marrësh, po ti nuk jep gjë. Kemi këtë tunel e parë këtu. Shikoni. Këtu ka qenë një gjenerator, gjenerator kinez shumë i fuqishëm. Po kur them shumë i fuqishëm, ai mbante një fshat. Po themi një lagje të Tiranës me mm. drita. Po themi një lagje të dikurshme, jo sot, se sot është ose qytet në po, po themi Vorën, dikur e mbante me drita ky gjenerator. Kaq i fuqishëm ishte. Që kur iknin dritat, direkt futej në punë ky, edhe ushqente gjithë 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 stacionet. Mm -hmm. Atje. Aty ka qenë zyrat. Klasa, fjetoria, dhoma e oficerit të rojës, menca, gjitha këtu, shkatërruar çdo gjë, siç shikoni, që të vjen gjëna. Ju atëherë e mendonit luftën? Domethënë, ju bënit prova për luftë, por vetë e mendonit? Vetëm për luftë mendoje. Jo, e mendoje jo. ti në vetvete, domethënë. Po, shiko, e mendoje se mendoje ti, mendo vetëm kaq. Kur ai të jep një armë që e ka qitjen efektive 200 metra, kush është më i rrezikuar? Ai që e ka efektive 800 metra, apo ai që e ka 200 metra? Ne ishim të destinuar të transmetonim deri në 200 metra. Ta kishim, ta shikonim armikun 200 metra, do, do merreshim me transmetimin. Kur ai fillonte, që hynte në, gry, në grykën e automatikut tonë, atëherë fillonte pastaj Jo, e kam fjalën edhe për përgatitje psikologjike, domethënë ti e mendoje veten në luftë? Shiko, nuk të gjithë themi luftën e mendonim, po nuk e nuk e psikologjisnim si duhet. Se është tjetër gjë ta mendosh. Ju përgatiteshit, por nuk ishit... Përgatitja ishte maksimale. Duhet thënë, ushtria përgatitej në mënyrë, ama, jo të gjitha repartet, se kishte reparte për shembull që edhe mundet, por repartet speciale ishin speciale. Këtu nuk falej. Këtu nuk falej asgjë. Ju thashë, edhe thonjtë e ushtarëve, thonjtë, ju nuk e keni, nuk e besoni. Thonjtë e ushtarëve, unë nuk e kam marrë taston sot me vete, tasto ka një kokë. Dhe thoi, qoftë se takon ke ajo, nuk të lë ta kapësh, ta mbështjellësh mm. kokën e tastos dhe të transmetosh si duhet. Të ikën të rrëshqet, edhe do kthehesh Rrëshqitja të krijon dhënie gërmave, prishjen e gërmave. Prishja e gërmave presupozon që ti të kthehesh të rit, transmetosh radiogramin, por radiogramin pastaj hajde ta marri ai kur të fillojë pale çfarë radisti do do të përgjigjet, kështu që prandaj them janë rregulla shumë strikte. Pse s'e keni sa më pak sa më pak përsëritje sinjali duhet të kishte. Në minimum. Prandaj ju thash që çdo transmetim bëhej deri deri në 12 14 grupe në minutë, jo më shumë. Ushtria nuk është radioamatorizëm, ishte. Nuk ishte radioamatorizëm ku kërkohet shpejtësi. Ushtria kërkonte disiplinë, saktësi. Saktësi.